ka dy kat abdeshane, çka është për me marrë abdes, edhe i ka dy kat parkinga. Jo, më falë, i ka katër kat abdeshane edhe dy kat parkinga, që njerëzit kush do me marrë abdes, mundet me marrë edhe këtu, do thot, mundet me prish abdes edhe mundet me parkirat edhe kerrin. Edhe në funi që këtë pjesën ku jena të hesë na, është faktikisht rrethi i parë që ka rrethikon qytetin. Është krejt rreth e për rreth, do thot, nër tokë, tunel, çka do thot mundesh me shëtit xhaminë e pejgamberit alayhis salam. Ashtu që ata njerëzit të cilët dojnë me ardhë mu falë, do thot, pi jashtë, vinë mrena, e parkirojnë kerrin, edhe pastaj hypët në sipërfaqen e tokës edhe hinë në xhami, do thot, mu falë. Ndërsa xhamia, edhe ajo ka, do thot, podrumin e vet, po podrumi i xhamisë ma tepër shërben, do thot, për flladitjen e xhamisë, edhe ma tepër shërben, do thot, është poshtë e musht me libra, ka bibliotek, edhe poshtë, do thot, është i vnum këtë sistemi i zërimit edhe sistemat e sigurisë, sikur që kanë kamerat edhe gjanat tjera, të gjitha ato janë, do thot, në xhamijën, ndërsa në oborrin e xhamisë janë të vnum parkingat edhe janë vnum të abdeshanët. Që si shtëpia, do thot, mrena në oborrin e xhamisë pejgamberit alayhis salam janë 24 shtëpia, 24, e pastaj secila shtëpi, do thot, i ka vendet për me marrë abdes edhe për me prish abdes e për me parku e kerra. Krejt këto janë, do thot, në oborrin e xhamisë pejgamberit alayhis salam. Edhe tash oborrin e xhamisë e kanë bërë me qëtë murin, qëtë duvarin që ka po e shifni, a kupton, po zakonisht ki duvari është i qeltë 24 saat, a kupton. Po veç që kanë vnu si duvar me ditë dhe me kese ku është kufini i xhamisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Qëto këne ka ona e djathtë, sa për shef, krejt këto dyqanat janë faktikisht vakaf për pejgamberin alayhis salam, do thot për xhaminë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe janë, qysh me thonë, dyqana shtrejta, dyqana të mira, e zakonisht, do thot, këtu ka sexhade, edhe i kopjojnë, do thot, ato të pika që kanë mrena xhaminë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur dojnë me ta shita një sexhade, të kallzojnë, do thot, që kjo është që kjo model, që kjo është që kjo model, do thot, edhe të kallzojnë edhe modelat e xhamisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Që mundesh me pa, për shembull, qëto, hajde pa. Që ajo ma nalt është, do thot, sexhade, që duket njëjtë në xhaminë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Që këshire këtu që ka palu, këto. A më vesh.